Bisogna dire che a Golli a ottobre duhet të themi se Agolli në tetor mbush 36 vjeç, ndërsa Europiani është në vitin 2020. Ne kemi për detyrë që të kërkojmë dikë tjetër. Kam folur me Agollin dhe i kam thënë se nëse do të kemë nevojë, do ta kemë në konsiderat. Jam i qartë, shumë i qartë për atë që them. Në Europian Agolli do të ishte 38 vjeç dhe bëhet e vështirë. Për sa i përket kapitenit të ardhshëm, ai do të jetë lojtari me më shumë ndeshje nga ata që do të jenë në formacion. Këtë gjë e kam thënë që në fillim kur jam prezantuar. Mendoj se deri tani kam përcaktuar grupin kryesor të lojtarëve që do të jenë eliminatorët e Europianit, por po thrasim lojtarë të tjerë për të bërë zgjedhjet e duhura. Kam thirrur Sadikun sepse është lojtar i rëndësishëm për ne. Ka luajtur 30% të ndeshjeve që nga janari, por kombëtarja duhet edhe të ndihmojë lojtarët, ashtu siç bën me Aliin, kur nuk kishte ekip dhe pasi e thirrra e gjeti skuadrën. Kam ndjekur kampionatin shqiptar dhe e kam për detyrë sepse jam trajner i Shqipërisë. Abazaj dhe Gavazaj janë lojtarë të fortë një kundër një dhe lojtarë të tillë mua më pëlqejnë, ndaj dhe i kam thirrur për miqësore ndaj Norvegjisë. Kush lojtar luan mirë, unë e marr në kombëtare, pavarësisht se ku luan.